Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Sot do e pregatis këtë tortë, aq të shpejt, aq të lejt, dhe me aq pak përbërës, sa që me të vërtet, do habiteni dhe mahniteni nga shija e saj. Vazhdojmë të linë e kuzhinë me pregatitjen e kësaj torte. Ekstrem të shishme. Vazhdojmë që ta pregatisim brumin e tortës. Në një enë të thellë, do hedh 6 vezë të plota. Mbi vezët do shtoj një gotë 200 ml-she me sheqer ose 9 lugë dielli. Tani do vazhdoj me mikser që të rrah vezët dhe sheqerin për 5 deri në 6 minuta, derisa të shkumohen mirë. Si që vezët dhe sheqeri janë shkumuar mirë. Tani këtu do hedh 200 ml qumësht të ftoft. Si dhe 200 ml vaj. Në enë do shtoj 2 gram Nescafe. Tre lukë gjelle kakao. Tani do shtoj 10 lukë të gjelles me miell. Një pako pluhur për pjekje dhe një pako vanilë sheqer. Vazhdojmë të rrahim për sëri me mikser. Unë të një doshtoj edhe 3 lukë gjelle të tjera miell, pasi brumi është ende i hollë. Do vazhdoj që ta përzije edhe pak. Tepsin ku do e hedhë brumin e kam lyer me vaj, edhe qoshet i kam lyer mirë. Tani këtë do shtoj brumin e pregaditur. Tani tortën e pregaditur dhe e fus në furtë nxehtë 180 gradë, duke e pjekur për 15 deri në 18 minuta. Pasi që të piqet torta, do vazhdoj me pregaditjen e kremit. Torta është pjekur, sa po e kam larguar nga fura. Do e lë për 5 deri në 6 minuta që të ftofet pak. Tani vazhdojmë me pregaditjen e kremit. Në një enë të thellë do shtoj 1 litër qumësht, 8 lugë gjelle sheqer, 2 pako puding me aromë të kokosit. Qofse nuk mund të gjeni të kokosit, mund të bëni me puding të vaniljes. Njëherë do përzijej pak, pastaj do e vendoj në zjarë mesatar, derisa pudingu të fiton të rashësin e duhur. Por që premi pozijet, torta është ftohur, tani për t'ja hapur brimat. Unë do e bëj me një kësi që hapim speca, por nëse nuk keni, mund t'a bëni me një kapak të sokut. Pra do e lëm një kështu, vazhdojmë me njëherë, e bëjmë brimën tjetër. Pra do e t'i masim, që t'i kemi të barabarta. Vazhdojmë kështu, e bëjmë tërë tortën. Njëjtë masim edhe për nga ana tjetër. Pra, masim një, vazhdojmë të e dyta. Pjesët që i kemi larguar, ma anë të duarve, do i shtypim kështu, duke i grimcuar dhe i bërë grimca të imta. Kjo do në nevojitet për më vonë. Tani që pudinka është trashër mirë, do e largojnë nga zjarë. Bi pudinkën valë të nxejtë, do hedh një lukë gjelle margarinë. 50 gram kokos, pra gjysëm pako. Nuk do e matë, do e hedh kështu për afërsishtë. Pudinga në nxeht, val, dhe filloj që ta hedh bi tortën që e kemi pregadit, duke kujdesur që të gjitha vrimat të mbushen mirë me kremin e pregaditur. Pjesët të cilat i larguam dhe i ngrimcuam parës, do e hedhim tani përmbi bi tërë tortën. Të dhem edhe pak aromë, unë përmbi do shtoj qokoladë pluhur të cilën po e hedhë kështu. Një tortën e pregaditur, do e le për një orë që të ftohet një frigorifer dhe pastaj e kemi gati për ta servuar dhe për ta shijuar.